Bankat presupozohen të ruajnë kursimet e klientëve, por e kundërta ka ndodhur me një të moshuar nobilisht. Ngjarja ka ndodhur konkretisht në Bankën Kombëtare Tregtare, ku Vangjeli Gjergu Qeleshi ka denoncuar për priza pikal se llogaria e saj bankare me 10 milion lek është boshatisur në 12 të natës. Por kalvari i vuajtjes së Vangjelis nuk mbaron këtu, edhe pse e ka denoncuar rastin në organet e drejtësisë. Këto të fundit, edhe pse gjenden para një vjedhje të hapur, nuk marrin asnjë veprim konkret që të moshuarës t'i kthehen parat e saja. Gjykata i ka dhënë në mënyrë abuzive Bankës të Drejtë, duke mos parë vepër penale në këtë grabitje. Edhe për pasoj, janë mbyllur hetimet. Priza pikal udhëtoi drejt Korçës dhe gjatë intervistës me zonjën Qeleshi, mes lodhve, u shprej ndinjuar që për kursimet e saja, ajo duhet e hende dyerve të gjykatës për të kërkuar parat e duke mos gjetur të drejtën. Gjithashtu e moshuara theksoi se nuk ka marrë përgjigje nga autoritetet në lidhje me fatin e parave të saj. Mua si në 70 vjeçare, më sollin në dyert e gjykatës e më janë vidhur lekat në bankën e BKT-së degabilisht. Kur vetë e kërkoj këtë llogari, ma kanë bërë zero. Vetë e kërkoj sipas radhës, sipas rrugës ligjore, sipas instancave dhe përgjigje nuk po marr. Prandaj unë si nenë 70 vjeçare dhe që kam punuar 50 vjet, mami infermiere i kam mbledhur si plaga qelbin, mi kanë vjedhur lekat, mi kanë marrë. Prandaj unë i kërkoj drejtësisë edhe ligjit të shtetit lekat të mi japën. Se nuk po marr asnjë përgjigje. Vangjeli Gjergu Qeleshi ka hapur në datën 6/5/2009 llogarin me numër 50212365 në BKT degabilisht në Korç, ku ka depozituar shumën prej 10 milion lekësh dhe më pas ka kryer veprime të tjera bankare si depozitime, transferime dhe vlera e llogarisë ka qëndruar po e njëjtë. E moshuara ka sqaruar se në datën 18/10/2012 në bazë të një statement bankar, fondi prej 10 milionë 670 lekë është transferuar për pjesëmarrje në bono thesari. Nga llogaria në llogari, ky kalim është kryer pa firmën e Vangjelisë.